Jemi rikthyer të nderuar të shikues në pjesën e dytë të emisionit, po e njëjtë, ndoshta më e rëndësishme se pjesa e parë. Jam në studio me ish presidentin Bamir Topi. Zoti Topi, mirëmbrëma, faleminderit shumë. Mirëmbrëma. Kënaqësi që do jemi bashkë në këtë pjesë emisioni. Dhe do të përpiqemi të flasim për një ngjarje që ka ndodhur 15 vjet më parë, por të pasbardhur, që është rikthyer në vëmendje për shkak të hetimeve të SPAK-ut. Në fakt, unë them të hetimeve të SPAK-ut, por që edhe SPAK-ut ja ka kaluar gjykata e lartë, apo jo, edhe ja rikthyer për hetim, do të thënë një farë detyrimi si thuar se është edhe SPAK-u s'ka dashur ta hetoj një problem që ka 15 vjet që është larguar. Ti si mendon tani? Mirë është të hetohet kjo apo jo? Kanë kaluar 15 vjet. Se këtu tani çdo gur që të lëvizësh dhe çdo pllakë njëherë bie, kupton? Bie shumë herë. Si e mendon ti tani të hapet apo të mos hapet kjo punë? Parimi është që e vërteta duhet ndriçohet. Ky është parim universal. E dyta pastaj janë shprehur institucione të rëndësishme. Është shprehur gjykata e drejtave të njerëzit, Strasburg, dhe padyshim gjykata e lartë e Shqipërisë ka pasur një lloj detyrimi që të rezonoj me atë çka ka kërkuar gjykata e Strasburgut. Kështu në një farë mënyre është një lëvizje institucionale e detyruar. Dhe padyshim jemi në një proces hetimi ku detyrimi kushtetues dhe ligjor është ekskluziv i SPAK-ut. Kështu që me drejt ju thatë që janë 15 vite, në 15 vjet kemi folur pafundësisht për 20 janarin, kemi folur politikisht, janë bërë debatet natyrës politike, madje debatet që kanë pasuar 20 janarin nuk kanë qenë thjesht debate nëpër studio, por kanë qenë angazhuar dhe institucione. Është ngretur komisioni hetimor parlamentar për 20 janarin që pak flitet, është folur shumë në atë kohë, janë ngretur akuza të përbindshme dhe duket që me kalimin e kohës gjërat janë harruar. Siç në të rëndom në Shqipëri. Por, natyrisht për qëllime politike, por me sa duket, diçka nuk u harroga, ajo që ka të bëjë me ndjeshmërinë, sentimentin e familjeve, sepse kam thonë vazhdimisht, mirë atij që i ndodh gjëma në familje, sepse ata nuk e harrojnë asnjëherë, është gjaku tyre, se për tjerët pasaj, sidomos për politikën, gjërat përzihen, harrohen, rikujtohen vetëm kur vje pragu 21 janarit. Media në përgjithësi është e interesuar në këtë periudhë, por tani është një çështje tjetër që është, sikur se thash, është ekskluziviteti i institucionit të SPAK-ut. Okej, zoti Topi, unë e theksova që ju jeni nga njerëzit që jeni më mirë për shkak të pozicionit këtë që kishit, ju ishit kryetari i shtetit, dhe më mirë se ju, unë nuk besoj se e nje, si njoje, se pastaj njerëzit e tjerë që kryenin veprat janë të tjerë. Tani, duke u kthyer në vëmendje ky 21 janar për shkak të hetimeve që po zhvillon SPAK, ju jeni thirrur të dëshmoni? Jo. Deri tani nuk kam ndonjë ftesë. Nuk ju duket pak e çuditshme kjo se? Jo, është çështje e artit hetimit, është çështje e tyre, ata e dinë. Nuk mund të paragjykoj punën e tyre. Po, kryetari i shtetit është në pozicion kyçi. Që nuk do thotë që nuk do më thrasin. Qartë. Kjo do thotë që ai ishin proces. Por e dinë ata, nuk mund të paragjykoj. Ata si do të operojnë. Mund të paragjykoj. Tani të përpiqemi të shkojmë pak te ky moment. Do me thënë të bëjmë një retrospektiv nëse do mundemi. Cilit ishin informacionet e para që ju kishit marrë
si president për protestën e 20 janarit. Sigurisht se, si që ishte informuar qeveria, ishit informuar dhe ju. Pra, për para se ajo të ndodhte, kishit dieni? Unë besoj që informuar për atë çka do të vinte si protest me 1 janar, ishin të informuar gjithë shqiptarët. Padyshim kisha informacionin e natyrës Sekrete. Institucionale që vinte nga shërbimet. Por protagonistët e organizimit të protestës 1 janarit ishin me zë dhe me figurë. Të gjithë kanë folur, të gjithë kanë deklaruar, madje kanë paralajmëruar se çfarë proteste do t'ishte. Që diçka do ndodhte. Pra u krijua një psikozë kolektive që Mua më thoshin të mos kalojmë këte. përveç asaj që kanë dëgjuar njerëzit, unë kisha privilegjin që merja dhe informacionin e tipit e natyrës sekrete, që është e natyrës institucionit. Natyrisht atë ditë që i parapriu 1 janarit, unë e mbaj mend relativisht mirë. Isha i prekur nga një viroz shumë e fortë e kohës. Të zakonshme, ishte janar dhe kam qenë gati i pamundur për të dalë, megjithatë ishte pesha që më bëri që të angazhohem si çdo ditë tjetër. Madje nuk duhet harruar, me datë 20 janar, duhet të qenë 20 janar orash 19 e mbrëmjes, unë kisha organizuar vitin e ri në thojza diplomatik. Do të vinin diplomatë si që vend Që mbas 1 janarit lije një periudhë 2-3 javë që ata ktheheshin në Shqipëri. Dhe ky ishte një takim ritual i përvitshëm ku i peshin mesazhet natyrës politike dhe diplomatike. Padyshim pjesëmarrës sipas rregullit atij takimi ishin anëtarët e Komisionit të Politikës Jashtme të Kuvendit të Shqipërisë, ishte dhe Ministri i Jashtëm i kohës. Këtu mbyllesh protokolli. Padyshim kisha ndërtuar një fjalë të rastit, specifike për atë takim, e shkruar, e lexuar me kujdes, por ndërkohë që unë po merresha me këtë transmetim të fjalës time, patjetër që e ndava si nevojë me ambasadorët. Dhe nëpërmjet atij komunikimi, padyshim edhe me publikun, sepse është transmetuar ajo fjalë. Jam ndarë pra nga leximi dhe kam prekur situatën politike. Shqetësim i madh, absolutisht. Arvizu ishte nga amerikanët? Po, ishte po. Sa po kisha ardhur ambasadori Arvizu, dhe kam komunikuar me ta nevojën për një depolarizim të situatës. Është një situatë jashtëzakonisht e ngarkuar. I kam bërë thirrje, kam dhënë apelin e kreut shtetit, duke i thonë largoni nga tensionet, qetësoni, rimerrni në dorë artin e komunikimit dhe zgjidhni problemet në mënyrën politike. Besoj, ky mesazh, ky regjistrim është në arshiv. Pra unë e kam paremëruar situatën dhe padyshim kishte një vëmendje të jashtëzakonshme, të posaçme të ambasadorëve. Unë shikoja tek ata të njëjtin shqetësim që kisha edhe unë, sepse ishin bërë deklaratat. Deklarata nga dy krahët, ishte një tension shumë i madh. Ky tension po akumulohesh dhe po koncentrohesh. Pra duke sjell të gjithë situatën mediatike, që do të thotë si rregull dhe atë shoqërore, të audiencës publike, një situatë tensioni. Pra, juve sa po e thatë.
që qa do ndodhi, mos kalon dhe si qyshtek. Pra unë e kam ndjerë këte nga pozicioni im, por edhe si qytetar. Tani, zoti Topi, cili gjithmonë mbetemi aty, në retrospektiv një kujtesë, i thresim kujtesës, cili ka qenë roli juaj gjatë zhvillimit të protestës? A keni komunikuar me palët dhe a ka patur kërkesa ndaj jush? Nga njëra apo tjetra palë? Unë ja thash atë situatë shëndetësore, megjithatë isha në një natë gati pa gjumë për shkak të shqetësimit dhe ashtu si që kam qenë atë gjendje kam shkuar në zyrë. Kam shkuar në zyrë dhe pa dyshime kam ndjekur deri nga dreka të mos gaboj dhe pastaj kjo situatë është ndjekur nga ambientet e zyrës që unë kisha në shtëpi së bashku me këshilltarët e mi. Pra, gjithçka po ndiqej, qoftë me pamjet vizive, që i fshin televizionet, unë nuk besoj të ketë skenë Hollywoodi që një ngjarje tjetë ndjekur në më shumë se sa 30 kamerave. Qartë. Big Brother i plot. Pra, tridimensional është pak. Pra, nga shumë këndvështrime, nga poshtë, nga lartë. Nga shumë. Dhe, kur situata po fillonte dhe po agravosh, unë kam kërkuar në telefon ministrin e brendshëm të kohës, zotin Basha. Po. Kam kërkuar për të komunikuar edhe për të marrë nga ai situatën edhe për të dhënë mesazhet e mia të. Dhe pa dyshim nuk kam marrë përgjigje në atë moment, është përgjigjur, më ka marrë në telefon pak më vonë, ndërsa... E çfarë tha? Biseda rreth situatës, si ishte qyshtek, që interesimi im si... Si president se sa... Absolutisht si president. Dhe më thënë interesi Ramës... Si president, anas partes, unë isha president me shqetësim që ka kryetari shtetit në një situatë të tillë. Apelet e mia publike ishin dhënë, po ndiqja situatën sikurse ndiqte çdo njeri me tepër shqetësim. Sigurisht kisha pasur takimet gjatë ditës me njerëz të institucioneve dhe ajo që erdhi pastaj, që erdhi si një precipitim. Bëj pyetjen direkt unë. Precipitimi erdhi me kur ju bët me dije se janë vrarë 4 protestues. Si kujtoni atë moment? Nëpërmjet televizionit dhe isha jashtëzakonisht i koncentruar për të ndjekur situatën me pamjet, por edhe me informacionet që më vinin nga kanalet patjetër. E shërbimet? Patjetër. Jo thjesht shërbimit, për këshilltarët. Po edhe këshilltarët e të gjithë ekipit e duhet ta kuptoni që kryetari i shtetit, sidomos për ngjarje të kësaj natyre, asistohet nga njerëz. Sigurisht. Por ajo që u pa qartë në mediat, të cilat thatë ju ishte një Big Brother i vërtet. Në pamje direkte. Dhe aty pastaj patjetër që unë shumë i hidhëruar për atë situatë, kam bërë, jam ullur për të shkruar një deklaratë të koncentruar, dhe ajo deklaratë është bërë publike në kohë reale. Dhe ajo deklaratë shprehte pikërisht për atë tragjedi që ndodhi në bulevardin Tiranës. Zoti Topi pas vrasjeve pati një përpjekje jo të vogël për të shtrembëruar atë që ndodhi, për të shtrembëruar të vërtetën. Sikur protestuesit ishin vrarë me njëri tjetrin dhe jo nga garda. Ju si president kur e keni mësuar se ka qelluar garda, kur e mësuat? Atëherë kur e mësuam gjithë, që është e vërteta, kur në një nga televizionet u transmetuan pamje të tjera të pa transmetuara. Pamjet e këtij gazetarit? Po, Televizioni Klan. Po, të zotit Hoxha, nuk e di në... Zoti Hoxha dhe ky Mahmudaj, si e ka? Po, Fatos Mahmudaj, po. Dhe... Ja ju plagos? Po, shplagosën në dorë, me sa kam unë ndjeni. Dhe aty ka filluar të
të ndryshoj perceptimi Në rreth bëj asaj përshtypje që ata ishin në ikje Po, protestuesit po dhe natyrisht, po natyrisht, kjo të bën po çuditshëm. natyrisht, natyrisht. Në ikje. Më ka bërë përshtypje dhe vazhdon që të qëndroj konstante ajo përshtypje. Kur gjithçka ishte qetësuar në terma relativ, ndodhi ajo që nuk duhet ndodhte kurrë. Tani, prokuroria nëzori urdhër ndalimi për disa drejtues të gardës. Por Sali Berisha nuk i dorëzonte. Me idenë që unë nuk e prish zinxhirin e gardës. Bile një kolegu im gazetar, ne ishim duke dalë xhiro në liçenin artificial dhe po më thoshte mua po më kërkiste, si mund të prishet zinxhiri? Më thoshte ai. Po tha, ishte fort në shërbim të kjo pjesë. Po, ajo li, po. Unë ja kuptonja. Po, qartë. Që zinxhiri duhet mbar lidhur. Tani, ju jeni takuar me Ina Ramën, çfarë kujtoni nga ky takim? Nuk i dorëzonte, në momentin që Berisha nuk i dorëzonte. Ju keni takuar prokurorin e përgjithshme dhe çfarë ju kujton ky takim? Padyshim, shiko, janë 15 vite dhe patjetër që gjithçka është në arshivën e institucionit. Megjithatë, unë çfarë mund të kujtoj unë? Yes. Kujtoj që ky ishte prekupacioni i fortë i atij momenti, sepse prokuroria donte të fillonte hetimin për zbardhjen e kësaj situate kaq të rëndë. Dhe padyshim ka qenë... Falë me shkruajnë që Bragabim Uni ka publikuar Tan Hoxha Po pra, dhe jo Klani. Po. po thash. Ndjes se Jo, të lutem, unë kaluar 15 vjet dhe Tan Hoxha ka qenë dhe në studion tim. unë nuk përmenda kanal televiziv, po përmenda gazetarin. E përmende. I cili ka padyshim një merit të jashtëzakonshëm për ndryshimin e situatës. Qartë. Sepse ato lloj insinuatash që u krijuan në momentet e para, patjetër që krijojnë përshtyellim. Po jemi tek takimi me zonjën Rama, në atë kohë prokurore e përgjithshme. Çfarë kujtoni ju nga ky takim? Ajo shprehte shqetësimin që kishte filluar të ndjente pengesa për marrjen e provave materiale. Dhe gjithë diskutimi ishte rreth këtij problemi. Prokurorë që kishin shkuar në terren, prokurorë që janë deklaruar që janë penguar për të marrë provat në terren dhe pastaj që lidhen pastaj edhe me çështjen e regjistrimit të kamerave të kryeministrisë. Pra është një temë e njohur kjo. Ato janë penguar dhe padyshim kam dhënë edhe një herë mesazhin e inkurajimit të kryeprokurores, të institucionit të prokurorisë, pavarësisht presioneve politike që filluan të ndjehen, që do të kishte mbështetjen pa limit të kryetarit të shtetit për të ndjekur detyrat e vete funksionale dhe kushtetuese. Ju thoni që se Sali Berisha ju ka dërguar Lulzim Bashën në zyrë që të ndryni te Ina Rama. Mund na e përshkruash çfarë ndodhi? Çfarë ju ka kërkuar Lulzim Basha dhe çfarë bët ju? Shiko, kjo është një gjë Që mund thuhet. e shkruar, patjetër. Qartë. Dhe do të bëj një parantezë. Po? Libri Nocturne, ku shkruhet ky moment dhe historia 20 janarit ka një analizë në 360 gradë, patjetër përmban edhe këtë moment të takimit me zotin Basha. Pra, libri ka dalë në botim në vitin 2018. Ndërkohë që procesi për 7 vjet më gardistët, parë. procesi për gardistët, gati 8 vjet. 8 vjet parë, po? Procesi për gardistët kishte mbaruar në vitin 2016. Pra jemi 2 vjet më brapa. Po. Kur gjykata e lartë në kujtesën time kishte refuzuar rekursin e prokurorisë së apelit për të
kaluar çështjen në gjykatën e lartë. Dhe në atë moment të atij refuzimi, padyshim që çështja e tyre ishte mbyllur me dënimet që kishin marrë në gjykatat më të ulta. Pra libri është shkruar me një qëllim, do të thoja, që ka brenda një lloj detyrimi për të shkruar. Pse? Unë fillova të konstatoj me kalimin e kohës që njerëz të ndryshëm që kishin lidhje apo s'kishin lidhje institucionale apo njerëz ndoshta që e kanë për zemër edhe për diskutuar për ngjarje të kësaj natyre, gazetarë, media, filluan të thonë të vërtetat e tyre që nuk ishin të vërtetat e mia. Dhe unë ndjeva si detyrim individual, që të shkruaj pjesën që ka të bëjë me të vërtetat e mia. Dhe çdo njeri është i lirë pastaj të jap të vërtetat e veta rreth një situate të caktuar. Nisur nga këto premisë, unë kam shkruar duke shfrytzuar dhe shënimet e mia, dhe jemi pikërisht në këtë moment që juve sapo bët pyetjen. Ju thoni pra të thamë që ka dërguar Lulzim Bashën. Pra unë mund ta themi për shikuesin edhe një herë të na përshkruar çfarë ju ka kërkuar Lulzim Basha dhe çfarë thatë ju? Shiko, biseda ishte kjo. Pata një telefonat, ka qenë ditë e diel, nëse 21 janari ishte ditë e premte. 2 ditë më pas. Që unë e kam quajtur e premte e zezë në librin, për shkak të ngjarjeve. 22 ishte shtunë, data 23, në mëngjes, ishte diel, pata një telefonat me zoti Basha dhe më thotë që duhet të takoj, kam dëshirë të takoj. I thash, hajde, mirë se dish, unë jam në shtëpi. Thash, ishte ajo gjendje virale ashtu. Dhe e kam mirë pritur zotin Basha, shpi, dhe pa dyshim që u diskutua rreth situatës. Situata ishte akute. Në bisede sipër, pa dyshim që dolën edhe element të rëndësishëm të atij momenti. Pra, kërkesën nga prokuroria për ndalim dhe refuzimi që ishte bërë publik nga ana e ish-kryeministit. Tha, jemi këtu në këtë situatë. Shiko, kjo është një situatë, thash, që do ta dini që është një situatë shumë e rëndë. Janë vrarë njerëz. Kështu që unë publikisht, por edhe në takime që kam pasur në zyrë, kam inkurajuar dhe do t'i inkurajoj hetimin. Basha iku besoj i paknaqur nga atë. Unë nuk mund ta shiko, unë nuk shiko, nuk dëshiroj dhe nuk marr përsipër të interpretoj gjendjen emocionale. Unë po them bisedën si është bërë. Biseda ishte kjo. Apo ai që, domethënë, tha fjalë kështu dhe iku. Padyshim. Domethënë bëri detyrën. Unë mbyll biseda e përcolla, unë ndam shumë miqësisht. Qartë. Unë me Bashën gjithmonë kam pasur një marrëdhënie jashtëmase qytetare, do thoya, që pavarësisht nga problemet, gjithmonë jemi respektuar në pjesën formale. Për të nënvizuar diçka të rëndësishme, zoti Topi, a është ky momenti i përplasjes tuaj me Berishën, ku ai ju shpalli dhe drejtues të puçit? Atëherë këtu jemi në të njëjtën ditë, e diele, por në mbrëmje. Pas takimit. Kjo bisedë ishte në mëngjes, ndërsa ajo që vijon pastaj ka të bëjë me mbrëmjen, kur unë ndjek edhe këtë nëpërmjet televizionit që në një transmetim të drejtë për drejtë, kryeministri i kohës kishte ftuar familjet e gardistëve. Familjet e gardistëve. Sigurisht janë ata të dëmtuarit. Dhe padyshim që ju e dini fare mirë, sepse ka qenë publike, ka bërë edhe dekorimet e rastit. Dhe pastaj vjen ajo shprehje
e cila pa dyshim ka mbetur si një shprehje fyerje lapidar në gojën e ish-kryeministit, që ka të bëjë me mua si presidenti i kohës, por ka të bëjë edhe me ish-kryeprokuroren. Dhe në deklaratat e mia, unë kam përmendur ngjarjet në bulevard dhe me sa duket fokusimi i kësaj deklarate ngjarjet në bulevard, realisht aty ku ndodhen vrasjet, e bëri me sa duket atë që të etiketonte këtë pjesën e bulevardit, që ka të bëjë me mua dhe me Zojën. Ora bulevardit. Pra, diçka e padenjë. Megjithatë ishte vetë ai që deklaroi ato që deklaroi dhe ju e dini pastaj që në vazhdimsi pat një iniciativë politike nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike për të nisur komisionin e timor. Më shkruan njerëz që ndjekin me shumë kujdes që nuk tha çfarë kërkoi Basha konkretisht për Ina Ramën, se e ndërprej vetim thon. Dhe po më bëjnë mua fajtor tani. Jo, nuk kërkoi specifikisht për Ina Rama, por kërkoi për problemin e rëndësisë që kishte marrja, në fakt do ishte marrja në pyetje e zinxhirit komandues. Pra, çfarë do bëhet, sepse kishe... Për Ina Ramën ishte kësaj. Po, mirë, normal, për institucionin gjithmonë, për institucionin. Dhe në vijim të kësaj, patjetër që ka marrë përgjigjen time. Sigurisht. Si the jo. E para punës nuk varesh nga unë, sepse institucioni përmërisht ishte institucion i centralizuar me përgjegjësi kushtetuese. Dhe që më tepër të kryeministit. Por nga ana tjetër, unë deklarova që e kam mbështetur, do ta mbështes për transparencën e të gjitha ngjarjeve që lidhen 21 janar. Pra ti këtu u bëre hor bulevardi dhe drejtuesi puçit. Po me sa duket. Me sa duket. Keni deklaruar se Berisha ju rrethoi banesën. Çfarë ndodhi konkretisht? Shiko, njeriu e ka shumë të thjeshtë për të konstatuar një ndryshim që ndodh në banesën. Sigurisht, kur ndodh... Pra, njeriu kur ka vite që është president, e dim fare mirë sa njerëz shërben. Ndryshimi bie me njerëz sy. Sa njerëz shërben, si shërben. Aty filloi, domethënë, një situatë e një ndryshimi drastik. Shumë njerëz, 2-3 fish njerëzve, një kontroll i çdo automjeti. Hynte te ty? Patjetër. Shtëpia. Tek unë pra, unë kam banuar gjithmonë në banesën tim private, nuk kam qenë në rezidencë shtetërore. Domethënë... Dhe pastaj edhe... Shiko, fatmirësisht deri më sot, fatmirësisht nuk kam vuajtur nga asnjë lloj doze paranoje, po jap një situatë reale. Situata reale ishte vërtet e çuditshme, domethënë. Një rritje e numrit të atyre që shërben në aty dhe mënyra e sjelljes, kontroll, shënimi gjithçkaje, pra gjë që s'kishte ndodhur përpara. Kjo ishte një diferencë në mënyrën e komportimit tyre. Po më thoshte e bënin sikur të ruanin, domethënë të ruanin ty më shumë se ç'duaj. Po jo, unë personalisht nuk e kisha problem, sepse kam qenë natyrë sportive gjithmonë. Unë se kam pasur problem ndonjëherë. Por krijuan një klim të panevojshme. Sa kohë mbeti kjo? Rrethimi i shtëpisë dhe këto? Nuk mund ta them eksaktësisht, por vazhdoi. Vazhdoi një goxha kohë. Vazhdoi. Por mos kisha problem. Jashtë mureve të shtëpisë. Zoti Topi, ju jeni një nga njerëzit që e di më mirë se shumë kur se çfarë ka ndodhur me 21 janar. A është 21 janar një krim shtetëror? Berisha tha po një krim shtetëror për padashje. Shiko, unë e njoh 21 janarin nga pozicioni im institucional. Nga ndërtesa përballë. Po atë ngjarje në përgjithësi e njohin shumë mirë. Tani e njohin shumë njerëz, e njohin shumë institucione. Megjithatë unë kam specifikat e mia si ish kryetar i shtetit në atë periudhë. Dhe patjetër kam pasur mundësinë, por edhe kurajën që
të them ato të vërteta që di unë rreth pozicionit tim, nga i pozicion. Duke parë, sikur se thash, që mjeshtrat që din të modifikojnë të vërtetën nuk meritojnë që t'i lesh gjatë. Se ndryshe bë dhe vërteta tyre, s'është më e vërteta jote. Për këte, është shprehur patjetër gjykata e Strasburgut dhe së fundmi e ka pranuar edhe vetë ish-kryeministri, duke thonë që vrasë shtetërore, por ai në thojza ka thonë nga pakujdesia. Pra është një çështje e interpretimit nga ana e tij. Po këtë ka thënë gjykata e Strasburgut. Unë i referohem çka ka thënë gjykata e Strasburgut. Pra, 20 janar është një krim shtetëror. Kështu ka thonë Strasburgu, po. Dhe Berisha e thotë. Po e ka thonë patjetër. Por në variantin e tij, po. Që ka ndodhur thotë padashje. Strasburgu nuk e ka, me sa diu, nuk e ka specifikuar, por e ka konsideruar, po, sepse i kalon hapësirë hetimit të mëtejshëm nëpërmjet adresimit që i ka bërë gjykatës lartë. Gjykata e lartë e ka adresuar Spakun dhe Spaku po heton. Zoti Topi, të bëj një pyetje fare të hapur. Po. Për përgjigjesh joja, sigurisht. Cili ishte roli i Sali Berishës në këtë ngjarje? Me mbrojtjen e gardës, me tentativën të manipuluar gjithçka, që ju shpjegoni sot, po dhe shumë njerëz të tjerë, si mund të përmbledhet roli i Sali Berishës sipas jush? A thoni do t'ju sot që Berisha qëndron në krye të kësaj gjëje, të këtij krimi? Tani, këte perceptim se cili ishte roli, ka qenë kryeministër në detyrë. Këte e ka shprehur vetë ai për situatën ndonë se kohë pas kohe janë dhënë situata duke pasur edhe alibi të ndryshme për sa i përket situatës, sepse nuk duhet harrojmë që në momentin e parë është aluduar sikur njerëzit janë vrarë brenda turmës. Ky është elementi i parë. Bile edhe mjekët dhe ka pasur të tyre një gjë të çuditshme. Ka pasur shtën nga fare afër. Ka pasur një veprim të institucionit, të urdhërit mjekut dhe patjetër që ato simbas atij institucioni kanë tradhuar urdhërin e Hipokratit, mbi cilin mjekët, urdhri i mjekut betohet. Pra është një çështje e zauruar nga pikpamja e natyrës profesionale. Sepse me kalimin e kohës, gjërat filluan të qartësohen. Nëpërmjet Artan Hoxhës fillimisht, por pastaj gjërat e shpamjet filmike plotësuan pikërisht versionin tjetër që plumbat kanë ardhur nga garda. Se cili është roli i tij, natyrisht që unë nuk e di. Se nuk e di. Sepse për këtë arsye është duke u marrë institucioni prokurorisë. Çdo njeri mund të bëjë debatin politik, mund bëjë deduksione logjike, politike, por në momentin që ka një hetim për këtë punë, do thotë që institucioni specializuar për hetimin është në vazhdim të rolit që ka pasur kryeministri, ministri i brendshëm, pjesëtarë të tjerë të atij institucioni dhe padyshim nuk më takon mua të interferoj. Qoftë në natyrë subjektive. Po një përvarësisht nga detyrat, zoti Topi, që ka një kategori jo e vogël njerëzish, në këto 35 vjet në Shqipëri, jo vetëm në atë kohë, një pjesë e rëndësishme e njerëzve dhe me pushtet lartë përshesh anin. Do me thënë, banin bej përshesh aty dhe anin, kënaqeshin dhe nuk është e me në vendim. E njohim në këtë periudhë gjitha dhe gjithsesi ju jeni qartë për shembull vetë se ç'është kjo gjë dhe ku mbrin. Unë kam deduksionet e mia logjike që i takojnë mendimit tim, po jo domosdoshmërisht. Mendimi. Jo, nuk është mendimi. Po ti është. Mendimi, ja. Si mendon, edhe këtë pyetje të bëron, si mendon ti? Shiko, historia është në një fazë të rëndësishme të hetimit.
gjithmonë... Po e theti, nuk është ndikon e timin, e Jo, të lutem. Shiko, unë gjithmonë kam pasur këtë parim. Unë e konsideroj artin e hetimit më shumë se sa një shkencë. Ike pak këtu tani, po. Jo, nuk ike fare. Unë po të regojmë brënda logikës komunikimit. Por edhe mund të bësh tani atë punë. Se nuk ka në gjë. Problemi është tu. Është një proces hetimi se po t'i dini njerëzit gjërat në mënyrë të saktë, atëherë s'kishte nevojë për hetim. S'kishte nevojë, se thoshe është kështu. Unë nuk i takoj asaj racë politikanësh që kam vendosur gishtin tek njerëzit. Ju e dini fare mirë. Por ti do të më thuash mua një gjithë si e mendon tani pas 15 vjetësh? Që mendon për hetimin e SPAK dhe a beson në Bamir Topi se mund të ketë drejtësi për 21 janarin pas 14 viteve, 15 viteve? Unë këtu do të marrë në konsiderat një element tjetër. Duket si një nonsens kjo që do të them, por e ka sensin brenda. 21 janar ka pas të premten, 21 janar ka pas të njëjtën, që do thot me datë 20, 21 janar ka pas 22, 23 dhe në vazhdimësi. Pse? 21 janari, në këndvështrimin tim, si ish kryetar shteti, por edhe si politikan, edhe si qytetar, ka pasur nevojë gjithmonë për një analizë në 360 gradë. Gjë që s'ndodh dhe s'bëhet. O tani unë do të them, do të vazhdoj të them, pse? Sepse, nuk e di. Je duke thënë një metaforë, e vërtet. Jo, se do të futem në element konkret. Të qartë, futu konkretisht. Ndonjëherë i bëj pyetjen vetes, ore jam unë, apo s'jam unë? Pse? Kur dëgjoj ish antar të komisionit parlamentar për hetimin e ngjarjes 21 janarit, që sulmojnë për 21 janarin sot, ndërkohë që unë mbaj mend që qoftë unë si ish kryetar shteti, por prokurori e përgjithshme, ish shefi shërbimit informativ, disa gazetarë, ishin futur gati në një situatë inkuizicioni. E ma mend Komisionin Hetimor Parlamentarëve. Dhe kjo është arsyeja, mendoj unë, që kam dëgjuar, por nuk e kam të konfirmuar që janë marrë nga kuvendi edhe materialet që ka disponon kuvendi rreth trajtimit të ngjarjes. Edhe dosje sekrete të Klodiana Lala, edhe pra unë mendoj që ata po marrin. Pse? Se ish antarët e Komisionit Parlamentar, nuk e di se çfarë motivi kishin për të sulmuar politikisht. Ato kërkonin në atë kohë me çdo kush që presidenti në detyrë të shkonte të paraqitesh në komision. Përftëroni apo jo? Padyshim unë i përgjegjshëm për pozicionin tim. Po pse si e justifikonin këtë? S'kishte, nuk ishte momentum për justifikim, ishte moment për sulm. Unë nëpërmjet këshilltarit ligjor, nderuarin Sfiro Peçi, kam bërë me dije që presidenti është i hapur për të pritur Komisionin Hetimor Parlamentar në ambientet e presidencës. Dhe ai ka komunikuar pastaj në 2 seanca në komunikim me publikun dhe më së fundmi e kuptuan që ai ishte një kërkesë jo normale. Presidenti nuk mund shkote në Komisionin Hetimor. Duke ja lënë derën të hapur, të vini atë gjë që se bën, nuk erdhën. Pra kanë fjalën Komisioni Hetimor, jo vetëm që ishte një instrument parlamentar për të mbajtur, i cili u braktis në dienin time nga opozita kohës. Braktis. Pra, ju la një fush e hapur veprimi akuzator vetëm atyre përfaqësuesve të Partisë Demokratike, dhe ato pastaj kanë komunikuar mediatikisht dhe krijuan një situatë
jashtëzakonisht të rëndë me ato çka thonin, me ato që aludonin, kupton? Sepse nga fillimi deri në fund ju e dini që ka qenë aluduar për skenarin e Grushit Shtetit. Grushi Shtetit dhe Pra, ka qenë një situatë që njerëzit me drejt nuk e din ose një pjesë dhe harrojnë, po kur je protagonist politik dhe institucional në një kohë të caktuar, padyshim që nuk e harron. Pra, zoti Topi, ju definitivisht për këtë problem. Ju keni idenë që mund të ketë drejtësi për këtë 21 janarina, po se ngjarje të tilla shpesh edhe në botë mbeten në kalendat greke. Harrohen. Unë jam i prirur të them po. Do ketë të adhi. Nuk mund të them kur jo. Se ndoshta edhe të dy palët kanë probleme, ore. Edhe në rast se kam unë... U bë deputet, një gardist nga më të frymëzuarit aty, u bë deputet i Partisë Pikërisht pra. Socialiste. Shiko, kur unë thash që duhet një hetim 360 gradë, E theat. Qartë. duhet. Pse? Ore, kush ishin protagonistët e 21 janarit? Kush ishin? Them për protagonistët politikë. Qartë. Kush ishin? Sepse më ngjan pastaj ti bi kujt ti bi është një shprehje vjetër, vetes tim mos i bi. Ma vjen që e thonim ne fëmijëve. Pra, iniciohet nga dikush, përplaset me dikë tjetër dhe e han i treti. Pra, e gjithë pesha e akuzës së 21 janarit, mbrapa, atë çka trajtoi komisioni hetimor, më rezultonte që pak e kishte opozita kohës, si fokus. Kryesisht e kishte presidenti dhe kryeprokurorja. Në rast se keni një perceptim tjetër, ma thoni, po unë të paktën këtë mbaj mend. Ndërkohë që skena ishte ekskluzivisht betejë midis përfaqësuesve të opozitës kohës dhe përfaqësuesve të pushtetit. Për motivet që dihen. Qartë. Pra, ju mbeteni të ideja, keni shpresë 21 janari. Unë jam gjithmonë pavarësisht nga doza të cilës e ja, por shpresa asnjëherë nuk duhet të na lë. Gjithsesi ne këtu do jemi dhe do të flasim përsëri. Ka një shprehje Ylli. Ka një shprehje. Është shprehja një mendimtari që thotë, përderisa ne jemi këtu dhe po diskutojmë, kemi një lloj shqetësimi apo jo. Qartë. Ai thotë, jam i shqetësuar se ende kam shpresë. Sepse po mos kishte shpresë, nuk kisha ardhur këtu. Por dhe kjo tjetra është dhe kjo tjetra. Prisni dhe shpresoni që shpesh përfundon në... Po prisni dhe shpresoni, pastaj edhe kjo pjesë e jetës është. Tani, të kalojmë në 2-3 pyetje tjera. Patjetër. Të jashtë 21 janarit, ne përfitojmë nga rasti, Patjetër. nga që unë të kam në studio dhe flasim për SPAK dhe situata politike në Shqipëri. Ka një ide, zoti Topi, ka situacion një ide, po shumë ide për SPAK-un. Ka një pjesë shumë e rëndësishme që thonë e madhe, po dhe një pjesë e mirë përvojësisë SPAK-u është një mekanizëm i domosdoshëm që po e ndihmon do ta ndihmojë këtë vend, që ka probleme serioze në të çdo pikpamje, sidomos në pikpamjet të korrupsionit, të dekompozimit, si thua, të një shoqërie në këto 35 vjet, dhe më shumë se optimizëm është një zhgënjim, të jemi realist. Por ka njerëz të tjerë dhe ato nuk janë pak, dhe të mençur një pjesë e mirë që thonë që nuk është e mundur që të krijohet një institucion me 20 veta, tani aq sa është, dhe të rregullojë një vend që është bërë gjysmë kalbësirë. Pra, ka një dilemë, një dyshim, se nuk varet se po të ishte kështu që 20 burra, lidheshin 20 burra në një vend të Shqipëria dhe e rregullonin një vend të tillë në këtë gjendje, do ishte rregulluar gjithë bota. Dhe zgjidheshin gjitha. Tani, ç'më mendoni për këtë që tashun po dhe për veprimet e fundit? Ka lindur një debat për pezullimin të Ballukut, pastaj Rama thotë që kjo është një ndryrje flagrante në punë të ekzekutivit. Ju tani marrim këtë dhe pastaj zbresim dhe më te situata dhe te qëndrimi për opozitën. Vërtet opozita me gjithë fuqinë që ky SPAK është kriminal, një organizatë kriminale e krijuar të gjitha. Ç'a ndodhi jashtë? Se s'ka gjë. Okej. Jo, se ndodh ndonjë
Jemi direkt. Jemi direkt dhe një si muzikë dëgjova unë. Mirë, muzikë dhe... Pastaj na I bëjnë muzikën edhe këto gjëra ta bëjnë si sigur ndodhi një gjë tjetër. Ja, nuk ndodhi që... Nuk kupton. Edhe atëre. Pak shumë se gjatë, u tuk pyetje gjatë. E kam një përgjigje. Çka parashtruhet, padyshim që flet sipas meje në funksion të eficiencës së SPAK-ut. Pse? Me një trup prokurorësh të kufizuar, aq se I kalon politika. 20 veta e. Pak është shumë. Ato kanë hedhur shumë çështje. Kanë hapur. Patjetër, sepse ata hapin, pastaj është gjykata që vendos. Kështu që kjo flet në emër të eficiencës së SPAK-ut. Pra, sipas me, unë kështu e kam analizuar dhe kështu e kam perceptuar që ata po zbulojnë, ato po thonë, ja ku I keni. Pra është detyrë e tyre. Pastaj, ku është politika dhe ku është ndjeshmëria shoqërore s'kan të bëjnë më me ata. Sepse ata I kanë thonë, ne po hetojmë, ne po deklarojmë, ne po çojmë në gjykat, kaq është detyra e tyre. Po më rezulton që kanë një super ngarkesë. A do merren me politikën, me korrupsionin, a do merren me krimin organizuar, që siç po sheh, është shumë thuhet. Po jo, më është një super ngarkesë. Ata meritojnë vlerësimin, të paktën unë gjithmonë e kam thënë këtë, për aq njerëz sa janë ata, sepse nuk është eri përsëris atë që thash në fillim të emisionit. Hetimi nuk është një gjë që të erdhi dhe jo, hetimi është kompleks. Hetimi është shkencë. Në rast se ti nuk bën lidhjen logjike dhe faktike, nuk e ngret dot akuzën. Kështu që a duam ne një institucion serios? Institucion serios është ai kur nis një çështje, bën analizën, bën hetimin dhe kur është I sigurt, e hedh. E deklaron brenda fateve të hetimit, kur ka fakte. Dhe hedh gjykatës, është gjykata që vendos. A ka nevojë kjo trup për mbështetje? Po në rast se problemet këtu qenë kanë kaq të mëdha dhe vërtet janë të mëdha. Në rast se problemet me korrupsion dhe me krimin e organizuar janë të tilla, janë shumë të forta. S'ka SPAK që t'i bëj derman. Po ata njerëz janë. Njerëz janë. Kanë familje, megjithatë me shumë kurajo, sipas me, po shën, kanë nevojë të rriten si trup. Dhe shoqëria në përgjithësi pastaj ka nevojë të rrisë ndjeshmërinë ndaj politikës. Po që pas një viti e pak edhe mund mos rriten, po të ngushtohen. Po problemi këtu, sepse duhet ndryshoj kështu. Ylli, okay, po problemi është këtu. Në rast se ti ke kaq tregues, ke kaq indikator që tregojnë që situata në politikë dhe në institucione është kjo që është, patjetër që është çështje e ndjeshmërisë së shoqërisë që kur vjen dita e votimeve nuk din të mbajnë qëndrim për atë që ndodh në Shqipëri. Dhe duket pasaj sikur institucioni I votimit kthehet një gjë të kodë dhe të pashpresë. Po, atëre. Për shembull, thuaj deri dje që opozita, sidomos ngre zërin që SPAK është një instrument në duart e Edi Ramës. Që përdor ai si dohet gjitha, por ndërkohë më shumë, po vëmë re që më shumë përshkojnë nga partia e Edi Ramës në SPAK-u se sa ta nga... Faktet tregojnë që... Rasti fundit Balluku, faktet Erion Velia... Absolutisht, faktet tregojnë që... Ministra Mburg. Që nuk ka një linjë të paramenduar dhe specifike për të dëmtuar një krah politikës. Jo. Nuk kam qenë kurrë I këtij mendimi dhe sot e rikonfirmoj. Ata janë në profesionin e tyre, në atë çka I dikton profesioni dhe institucioni. Fakti që ka nga gjitha krahët, patjetër është një betejë frontale që ato kanë së pari me politikën. Po situata politike e muajve të fundit, si ju duket, opozita ka nisur protestat dhe I quan foltore. Sot ishte e dyta në Tiranë, Berisha thotë të zgjeroj ato në përrethje ç'mendon ti tani. Se ti ke qenë përfaqësues I rëndësishëm. Ai që unë mendoj... Pike dhe në opozit.
Ajo që mendoj është që është një çudi e madhe që e mbaj mend vetën 36 vjet përpara. E ti di çdo thot 36 vjet apo jo? 36 vjet para një 36. një jetë. 36 vjet ke ngjarjet e qytetit studenti. 36 e. 36, kështu i Po bie. pra, atë e revolucion demokratik. Kështu i bie. Ose në rëzuan në gjithë Evropën, pa. Okej, pastaj, po. gjithë Evropën lindore dhe- Ne flasim U rëzuam dhe ne. Ne regjimi ynë. flasim për Tiranën e vitit 1990. 1990, po. Dhe Tirana e vitit 1990 nuk është Tirana e vitit 2025. Nuk është të Qoftë në numër, qoftë në strukturën e popullsisë, qoftë në mundësitë, qoftë në vështirësitë. Dhe e kam thonë dhe herë tjetër që e çuditshme, por është sui generis shqiptare që në 36 vite shef të njëjtin individ. Asnjë ndryshim, thotë atje. Individ më shiko problemi. Problemi është, ore mund të jesh kryeministër apo president, por kur kalon në një ritual recidivist të humbjeve njëra mas tjetrës dhe ketë njëjtin individ, kjo nuk është ky nuk është më problemi për individin, është një problem i madh për shoqërinë. Sepse heq çdo lloj shprese që këtu në një ditë mund të ketë në rotacion. Dhe ajo që lidhet me përgjegjësinë e opozitës ka të bëjë shumë me identitetin e kryeministit. Kur ka një opozit që nuk ndjell shpresë, atëherë njerëzit shkojnë dhe relativizojnë. Ku po shkojmë? Po shkojmë tek ai që ndoshta kemi krijuar një lloj kështu komoditeti në ndonse ky individ që është sot kryeministër ka dhjetra probleme. Pra, në një farë mënyre Dhe nuk duhet për këtë arsye. jemi tek e keqja e madhe që këtë shoqëri e ka prekur pikërisht si politik në tërësi, qoftë mazhorancë, qoftë opozitë. Dhe nuk dua ta generalizoj, ta përgjithësoj. Por një dyshe, e cila përveç se ndryshoi kushtetutën e vitit 2008, vazhdon të ndryshoj kushtetutën, kanë deklaruar që janë në bisedime, të pak këtë ndjek në media, Pashtu janë atë. që po bëjnë ndoshta bisedime për ndryshimin e kushtetutës. Pra, nga 2008 në 2026 që pritet të ndodhi kjo, unë besoj që është shumë. Nuk ka personalitet politik, publik, botëror që ti ketë rezistuar kaq vite. Dhe mos harro, janë të dy afat gjatë në pushtet. Sa është Berisha, pak a shumë është dhe Rama. E ka qenë këtë bashkia, një pjesë e gjithë. Po normal, pra, ka filluar në 1998. Doktori më kujtohet. Pra, po bën 30 vjet, është të lutë. Po, Kujtohet mua në vitin 90, 90 e pak. Për shembull më kujtohet mua vinim se erdhëm si për pjesë e demokracisë. po qartë. Po. Erdhëm edhe me doktorin, me Partinë Demokratike forte të Po gjithë. sigurisht, po. Dhe më kujtohet mua tani merja vitet 90, merja fëmijë djel për të ikur në Durrës. Po. Po. Erë. Bitë në telefon ai. Kalo pak. Dhe unë merja dy fëmijë, faqë të vegjla ata. Edhe ktheshe. Te zyre e ti aty, dhe im fliste për Hungarinë. Ata ishin të gjumit shkretet. Dhe atëre kanë. E ishin të gjumi në më është. Tani janë rritur shumë. Dhe tani, që të them unë? E një të gjeva kanë thua. Ti shkoje në mëngjes apo në darkë? Para ti ikes në plazh ose Po pra. ti vjen darkë ndoshta. Ti e kishe më keq. Jo, unë e kisha gjithë ditën, ishte funksioni në Ishte nënkryetarit. gjithë ditën. Jo gjithë ditën, po pa orar. Përqinë këto si ke, mirë. Mirë, i detoksifikuar komplet. Po. E qartë. Po, tani, duke sigur ka një lloj apatie në shoqëri. Jo, a thash pak. Edhe ngjarjet që ndodhin kalojnë të gjitha si normalitet. Po. Për shembull, bën 2-3 ditë skandal, Po. vazhdon skandal i madh. Del diçka Inflacie madhe. që Pastaj kthehemi në gjendjen tonë normale. Kemi një vend shumë të çuditshëm. Dhe jemi mësuar zoti topi me këtë. E ke vënë reti? Isha në Danimarku në vonë herët ka shumë kohë, po edhe atëherë shumë i mësuar
edhe i them, me ishim me Sandër Franga e Prezove dhe gjithë gazetarët, edhe kaloj ditë e 5, i thesh unë po ndej edhe 2 ditë këtu mund të vras veten. Do të asgjë. Erdi vetëm një tren, një 20-30 sekonda me vonesë, dhe ishe lajm shumë i madh. Dhe nevoja është që ne të kthehemi sa më parë këtu. Edhe kur ikim pak jashtë. Mos ndoshta domethënë duhet të kalojnë disa breza se ç'është kjo gjendje. Sigurisht, Habitshme. ke marrë dozat, ti je ambientuar me dozat këtu. Kemi ambientuar, kemi dozat, se doza nuk është vetëm kështu, mo drogra gjera. Ne doza kështu të pakuptuar, pam dhe mbetesh. Dozat politike kam fjalë. Dozat politike janë doza më të artë që kanë më keq se këto. Absolutisht. I merr këto, Krijohet, shiko, situata më interesante për njeriu është situata e psikozave që krijohen. Krijon psikoza. doza thoti, po. Krijon psikoza dhe njeriu se kupton. E tani duke dalë doktori Edi Rama. Edi Rama tani del edhe që qeverisë dhe botën. E ke vënë edhe? Po. Del në të gjithë botën. Po. Edhe flet aty kudo më. Liderët gjitha e marrin ata, dëgjojnë. Po në fakt Dëgjojnë me shumë kujdes. është një vërtetë Ky doktori tani shkoi edhe u bën nën kryetar. Diku nën president, u bën në Brazil, u bë. Aty ishim mbledhur gjithë bota dhe u bë zënës president. Ky tjetri kalon lider në kështu. Po, shiko, Bërtisin sot aty, ata njerëzit ishin mbledhur pak, ishin çka po që ishin mbledhur sot bërtisin që doktori president, doktori zënës president. nuk e kam ndjekur, po e imagjinoj. Po ndiqi ti këto se ti tani ke qenë aty. Tani historia, shiko, Historia thuaj? shiko, kam dëshirë të shoh një film të ri, në sensin që Film të ri përveç në kinema. Shiko, film të ri këtu, Bamir Topi, përveç në kinema. kam dëshirë, thash. Kam dëshirë, Mund të shiko, kesh sa duash, po. se më the ndiqe. Unë kam dëshirë të shoh një film të ri. Përveç se në kinema, ose në këto, Netflix e këto, E di, hap Netflixin, shiko, më rezultoi që tjera të ke o doktorin që qeveris këtu, dej në Brazil që bëhet në president, Ose një o këtë që- tjetrin që qeveris Europën, po. Evropën dhe ndonjëherë dhe botën. Ka që shtu, tani them, Megjithatë, historia vazhdon, sepse nuk duhet që të shkojmë në fund të emisionit me një lloj deziluzioni. divizioni të e, mendoj që Shiko, rregullohet. si do që të jetë puna, pavarësisht sa qëndron apo sundon një njeri në një pozicion, duhet të kujtoj që është pjesë e një relativiteti të madh. Po ti po thua teoritë, Jo, më shiko, Einstein kjo është jeta. jesh më është, Pra kjo, perëndimi, kur të varo, pasi të vdesim Bamir, perëndimi, nuk ka është të teori të relativitetit lutem, atje. perëndimi, po kjo është arsyeja Te gropa. të lutem. Se kemi atë? Kjo është arsyeja pse shumë njerëz janë larguar. Dakor. Dhe jam i bindur që këta që janë larguar një ditë do të duan të vinë, por në një situatë tjetër. Me këtë lloj filmi bardhëzi, natyrisht vetëm një generacion si joni që dëshiron të qëndrojë, Ndruar shumë. dëshiron të Re që shikon në të gjitha për shumë drejtojnë të televizionet e Sandrit që japin filma turke. 3-4 kanale transmetojnë, filmet e Sandrit të durë. Nuk e di, Vizion i ndjek? Vetëm, jo, e kaloj, mos e kaloj Gjapoj. Ja, unë nuk e di. E disa filma turke? E di, panumur. e di si situatë, por Turqi e gjallë, Turqi. Po Turqia e me vjetër se që është Turqia. unë, kur ndjek televizionin, e kam kthe nga Se perëndimi. përfitojnë dhe këtore. Ti mbaj ma nga përndimi, po. Po Kemi përfitojnë dhe nga këto. Se po të mos jetë këshu, vetëm po të jenë këtë dhe filmat të tjerë përveç filmat turk që trazohet botë. Shiko, ylli duhet parë pjesa tjetër. Kjo tregon që ka dhe një audiencë që e ndjek. Mirë, Sa dërmu, urdhëro? zotëri, s'ka makina në rrugë kur jepe Osmani. Qa fletë më? Ka audiencë, pra. S'kalon të makinë, Ka audiencë. shumë se ndeshjet e mëza fare. Kështu që Qa fletë? problemi që e ka pak më i thellë. Mi thellë është, zotit Topi, shumë mi thellë dhe është i vjetër. I vjetër, nëse do. Do është shumë i vjetër dhe ky sistemi që u përpoqen të bënim ne demokracinë liberale, edhe në kohën që po binte, që po binte edhe në botë, filluam të ndërtonim ne, është mjaft qesharake. Unë falenderoj shumë që më Të ndihmon lutem vi me kënaqësi. misionin tonë. Faleminderit për ftesë. Sotme, do të jemi përsëri, e kupton? Se ne këtë punë kemi. Me kënaqësi. Kemi në një gjë,
Nderuar të shikues, ky ishte emisioni për mëngjesin e sotme në 2 pjesë ishin ndarë. Pjesë e parë kishte disa pjesë, pjesëza, pjesë e dytë vetëm një pjesë me zotin Bamir Topi. Tani ne do të takohemi javën që vjen. Apo jo, apo e ngatrova, gjithmonë e ngatroj, ë? Jemi të njëjtën. Që është, Po pse e zjatëm shumë Bamir, e zjatëm pak? jo, edhe ti e prekur nga kjo lloj psikoze. E ke ngrem dhe ti do të thuash A dhe e ke marrë dozën. e për herë dytë që e bëj. Nuk ka problem. Nuk e Je pjesë e normalitetit shqiptar që ngatërosh, por Po jo, po nga që ka që sa u zgjatë, të inteve e zgjatim ka gjatë ne. Po justifikojmë, më tani po vare. Edhe këta po më shikonin me inat, operatorët. ja, këta Të intjem pra nderuar të shikuesë, do të mblidhemi përsëri, do të shihemi, nuk dim çfarë do ngjaj deri atëre, por gjërat më dha edhe prisni edhe mos prisni. Natë e mirë. natë e mirë.